Themi në studio për të folur pak me doktor Lajdon Shapon, i cili ndodhet në Londër. Kujtoj që doktor Lajdon Shapot, që kemi pasur dhe tjera të ftuar në studio për mes lidhjeve me Skype, është ekspert i çështjeve të shëndetit publik. Doktor, përshëndetje. Përshëndetje, Andre, faleminderit. Kënaqësi si gjithmonë. Sot në Mbretërinë e Bashkuar ka filluar testimi, vaksinimi. Përdorim termin e sakt, pra ka filluar vaksinimi i popullsisë. Mbretëria e Bashkuar bëhet vendi i parë në botë dhe pacienti ose le të themi qytetari i parë që ka marrë vaksinën është një 91 vjeçare. Si po përjetohet kjo në Mbretërinë e Bashkuar? Dhe si u bë përzgjedhja e të themi qytetarit parë, 91 vjeç? Se si është bërë përzgjedhja e qytetarit parë, Andri, unë këtë nuk e di saktësisht. Ditë të them që personit të cilin e ndoqa nga afër në lidhje direkte, ishte një zonjë grua në gjendje mjaft të mirë shëndetësore, duhet thënë, me një mendje që do t'i shkonte për 75-80 vjeçare. Ja? Ajo është 90 vjeç, bën së shpejti 91, dhe mezi e priste këtë si një urat për ditëlindjen që i afron së shpejti. Gjithçka shkoi mirë. Ndoshta është zgjedhur ENKA-s për të treguar që grupet që janë më në risk dhe padyshim që fillon me care homes, pra me shtëpitë e kujdesshme të moshave të thyera, pastaj vazhdon me carers, ata që mirëmbajnë këta njerëz, që i mbajnë ata gjithkohës, dhe vazhdon me moshat 80 vjeç e lartë, gjithashtu shkon në raunde një pas një në personat që janë frontline staff, pra staffi kujdesin e tësor parësor që është në vinë e partë zjarit, vazhdon me 75 vjetë që lartë, vazhdon me 65 vjetë që lartë, 16-64 me probleme pre-existushe sëndetore, bi 55 dhe këshu me radhë. Pra, përshim një kategori që nuk futët tu është gratë shtazanat, dhe personat 9-16 vjetë, sepse testimi i fazës 3 clinical trialit me Pfizer and BioNTech nuk i superoj këto grupe, nuk i pati brënda vetës. Tani, ajo që ndodhë në Mbretërinë e Bashkuar është kjo, në rrasë se pyetet dhe kam pas pyetje gjatë gjithë se periude nga kolegë dhe nga jo kolegë të cilët me ndonjë që pse i ra shorti Britanisë Madhe. Nuk është me short, Andri, është me analizë të dhënave të fazës së tretë të trialit, e cila u bë këtu përmes MHRA, që është si motra e EMA-t aty. Çfarë bën këta? Këta nuk bën gjë tjetër, vetëm ky është enti rregullator këtu për produktet shëndetësore, kujdesi shëndetësor bazor, bën që sapo erdhën të dhënat e para të çdo faze trialit, ata bën analizën e dhënave në kohë reale. Zotit, doktor, më fal, ta shqiptoj trial pra të testit, pra testi i vaksinës. Të vullnetarve. Të vullnetarve. Që kalohet në tre faza dhe faza tretë ishte faza përfundimtare. Faza tretë është me mira veta. Pa dyshim që ajo një ndodhje e vogël që i ndodhi trial të Oxfordit, në AstraZeneca, për shembull, një efekt anësor bëri që a i testim të nga dalsoj paksa, por dhe aty jemi gogja të përparuar, është pothuaj se drejt fundit të fazës të tretë, dhe nuk është çudi që brënda pak muajsh, edhe kjo vaksin të jetë një kompetitore në fushën e vaksinave. Na duhen disa loje vaksina, Shendri, nuk me afton vetër në Pfizer në BioNTech, pse e para po. Jo, më falë, t'ju ndërpresë, sepse juve në parashtruat, doktor, planin e vaksinimit në Mbretërinë e Bashkuar. Për para se t'kalojmë tek vaksinat e tjera, ajo që më bëri përshtypje, duke pasur parasysh edhe rastin e parë, pra një 91 vjeçare, është, mund të duket pak sa cinike e thënë në këtë mënyrë, po duket sikur po kujdesen t'japin mesajin që shikon ne në na bën përshtypje, ne përpiqemi të ruajmë jetën edhe të personave që janë në moshë të shtyrë, 90 vjeç, 80 vjeç, pra do të thënë vjen nga sa më lart duke zbritur më poshtë, sepse ka pasur jo pa humor, jo pa cinizëm, jo pa dashakësi ndonjëherë komente sikur COVID-19 është smundja ose SARS-CoV-2 ishte virusi i moshave të treta.
dhe Mbretëria e Bashkuar po tregon që pikërisht po do të ruaj këtë shtres popullsie sa do e shtyrë tjetë në mosh. Endri, jam me ty për mënyrën se si e parashtrove, por duhet kesh parasysh një diçka që nuk duhet të themi jo edhe të, por faktikisht këto janë grup moshat që të dhënat këtu nga ONS-i, por dhe të dhënat botërore tregojnë që janë grup moshat më të prekura, ato që shkojnë më shpejt në spital, shtrohen dhe mund të kalojnë nga një oksigjenim deri në intubim. Këto janë grup moshat që u prekën fuqimisht këtu dhe që qeveria britanike faktikisht mori goxha goditje kritike për mënyrën se si nuk parandaloi ashtu siç duhet dhe në kohën e dur këto grup mosha të shtëpive, jo thjesht të pleqjve, sepse në care homes ne kemi disa shtresa. Do të thonë, nuk ekziston, në Shqipëri. Në Shqipëri kemi nursing homes, ato që quhet kur vënë moshat e vjetra me probleme të ndryshme respiratore. Jo, kemi mund të korrigjoj këtu doktor se kemi dhe shtëpia e zotrinjve quhet apo e zonjave, pra domethënë njerëz në moshë të shtyrë, për cilët nuk ka kusht të kujdeset, shkojnë për të marrë për të shtyrë, le të themi ditët e fundit. Këtë po thoja, Endri, këtë po thoja, më dëgjo me kujdes. Care homes-et këtu, apo? Përfshin dhe njerëz që sapo kanë dalë në pension, Endri, dhe nuk kanë probleme. Por duan të jetojnë, ka care homes dhe extra care homes. Po? Ti po të vishti vizitosh, do të shikosh që ato janë komplekse, as pak të ndryshme nga kompleksi ku jetoj unë, janë njerëz që mund të kenë filluar të kenë një shqetësim, ose ty, dhe duan të jetojnë duke pas një ndim, qoftë kjo sociale, qoftë kjo shëndetësore, sepse aty po të rritet mjeku, vjen për një herë. E kuptoj. Dhe personeli. Pra, janë qëndra që nuk ka vetëm pleq, por fakti që filluan me testimin duke bërë vaksinën e ki 90-91 vjeçare, është signifikante, sepse aty duket interesi i madh i qeverisë për këto grup mosha, të cilët kanë qënë më të prekurat dhe me vdekshmërin më të lartë, nuk duhet harojmë, është diabeti i pari dhe demenca e dyta në listën e të sëmurve rënd nga Covid-i, gjatë gjithë periudës, valjë një, valjë dy, dhe faktikisht janë pikrisht këto grup mosha dhe ata që ndihmojnë ata që të mbajnë ata në gjendje të mirë. Mos harojmë që shumë nga këta që quajnë carers janë vetë në moshë të thyer, Endri, dhe kanë dhe vetë probleme që mbas një periudhe disa vjeçare që merren me dikë, familjar ose jo, ata fare mirë një ditë mund të përfundojnë dhe ata në atë shtëpi. E kuptoj. Doktor, e kuptova. Doktor, sa me çfarë ritmesh do të shkoj, kur mendohet të mbarojnë etapat e para, fazat e para, do të thënë cili është kalendari, pra kuptova shpërndarjen e grup moshave që ju na e parashtruat, po shpejtësia me cilën do të kryhet? Shpejtësia është kjo, Endri, është gjithçka është e planifikuar sepse është një ndërmarrje kolosale. Vaksinimi, i çdo lloj vaksinimi kërkon shumë grupe ekspertësh dhe njerëzish të cilët përfshin aty dhe mjekun e familjes dhe farmacit dhe njerëz të tjerë të cilët janë të trajnuar për të bërë vaksinën. Tani, çfarë nuk kupton kjo? Nuk kupton që për këtë vaksinë, kjo vaksinë ka dhe problemet logjistikës. Pra, pikërisht. Ju përmendët aty, fare mirë, faktin që kjo do mbajtur në akull të thatë për një periudhë kohë të gjatë transporteve, minus 70, minus 80 gradë. Çfarë bën kjo? Bën që fillimi i një vaksinimi në një qendër të tillë, care homes, me 9100 veta, do na nxjerrte një batch vaksinash, një komponent vaksinor do na nxjerrte dëm. Pra çfarë është bërë? Është bërë që vaksina transferohet në spitalet paraprake dhe këto organizojnë vaksinimin e këtyre qendrave care homes-eve përmes mjeku të familjes. Pra gjithçka bëhet hap pas hapi. Tani, ti më pyet sa kërkon. 800.000 doza të para kanë mbritur, Endri, dhe mendohet që gjatë dhjetorit të arrit deri në 4 milion doza. 4 milion brenda 3 javë që mbeten. Po, tani 4 milion doza nënkupton 2 milion vaksinime, sepse
skema e vaksinimit mund ta shpjegosh kur? Qar. Po, po, pa tjetër, pa tjetër. E kemi raportuar, po të shpjegoni, sepse është interesante, pa tjetër. Shumë shkurt. Në rast se dikushi, si kjo zonjë, mori vaksinën sot në datë 7, i bie që vaksinën e dytë ta marri në mbas 21 ditësh. Është parë që në fazën e tretë të trajlit, 28 ditë janë kërkuar për fillimin e nxitjes imunitare dhe përgjigjes imunitare. Pra, okay. Ajo fillon... E kuptoj, po, shiko, doktor, nga pikpamja epidemiologike, kjo më bënd të bëj një pyetje, nuk e kisha parashikuar, por dikush që ka marrë vaksinën sot në datë 7, dhe do duhet kaloj 28 ditë, si kur se thonë ju që ka dalë nga faza e testit, pra e provave me subjekte. Nëse unë bie në kontakt me koronavirusin, çfarë ndodh me organizmin tim? Ka rezultate për këtë? Ato po shpjegoj, Endi. Në momentin që bëhet doza e parë, po? Mbas 12-14 ditë shpillon procesi i njohjes nga qelizat, sepse më lejo të bëj një parantes të shkurtër, po? Endri, po, pa tjetër. Të shpjegoj qa është kjo vaksin. Kjo vaksin nuk ndryshon nga Oxfordit, nuk ndryshon as nga 2-3 vaksinat tjera që janë në loj shumë pranë për momentit, përfshit ato të pastërit, që mund të jetë dhe ajo në loj së shpeti, në një pik taktuar. Këto nuk janë gjithë tjetër, veç se shkenca ka arritur përmes teknologjisë të prodhojë atë që quhet mRNA, pra messenger RNA, që është bërë në mënyrë sintetike dhe përmes injektimit, ajo përçon një pjesë të kodit genetik të sipërfaqes virale. Fakti që arritëm të kemi një vaksin brenda 18 muajsh, Endri, është pikërisht sepse ne e njiflim këtë virus përmes koronave, kushurimeve të tij të vjetër. Prandaj u arrit të bëjë kaq shpejt një vaksinë të tillë, ndryshe do ishte e pamundur. Pra, çfarë bëhet? I injektohet një personit në krah ky material, i cili lexohet nga qelizat aty dhe transkriptohet me një protein e ngjashme me atë që krijon virusi kur futet. Qelizat e organizmit më pas përgjigjen në mënyrë imunitare përmes krijimit të antitrupave, gjithashtu qelizave T. Pra, kur ne bijem në kontakt me virusin, jemi të gatshëm të ta luftojmë atë. Pra, doza e parë, shoqëruar me dozën e dytë, e cila për këtë zonjë plak, që u vaksinua sot, do të jetë data 28. Pra, presim që ajo në datë 4-5 janar të ketë një imunitet. Dhe shumë interesante të ndiqet personi i parë faktikisht. Kjo është rekord në vetvete, se si do reagojë kjo zonjë e vjetër në këtë moshë. Sepse reagimet e Endri janë të ndryshme, në grup moshat të ndryshme, por është parë që kjo vaksin ka një efikasitet prej 95% edhe në grup mosha mbi 65-75 vjetë. Pra ndaj, do të shikojmë si do jetë si kjo. Doktor, i rikthejmë pyetjes që ju bëra. Kjo që thoni është tetë interesante dhe pra ndaj nuk ju ndërpreva, por a kërkohet një kujdes i shtuar midis dozës së parë dhe 21 ditëve derisa të marrësh dozën e dytë. Pra, unë e kam marrë dozën e parë sot, nëse unë bie në kontakt me koronavirusin gjatë periudhës që pres të marrë dozën e dytë. A ka rezultate, a ka një ide se çfarë ndodh me personin që bie në kontakt? Risku ekziston, Endri. Risku ekziston dhe ky në grup moshat të caktuara, në persona me smundje preekzistuese dhe ke ata me ngjyrë që është parë që preken më shumë se të tjerët, ka një faj risku. Pra këta persona është mirë, mendohet për momentin, që të jenë në një proces kuazi izolimi gjatë kësaj periude. E qartë, pra kërkohet një lloj kujdesi ekstra për personat që kanë marrë dozën e parë dhe janë pritet marrës dozës dytë. Ju bëj një pyetje për vaksinën e Oxfordit që e keni, le të themi, tuajën në një farë mënyre dhe që nuk do të jetë kaq, domethënë sistemi i saj ftohës, në mos gaboj është në minus 20 gradë Celsius që është zinxhiri ftohës normal sot. Jo, është në kushte frigoriferike. A, në kushte frigoriferike, aq më mirë akoma. Atëherë, a e bën kjo absolutisht, a bën kjo atëherë atë më kompetitive në momentin kur dalin në raport me vaksinën e Pfizerit? E bën Endri sepse në lojë futet efektshmëria, çmimi dhe zinxhiri ftohës. Për sa i përket efektshmërisë, e ka gati 90% apo jo? Po, pra, po të lëvizet doza,
nga e parën dhe dytën, se u panë sa gabime gjatë fazës së tretë trial, do më të testimit me vullnetarët, dhe cilat po ratifikohen të shi. Dhe është para që lëviz nga 70-90%. Po të marrë parasysh, që është 7-8 herë më e lirë, është 3 pound doza, ndërkohë që kjo është 20 pound doza, diçka e tillë, dhe po të marrë parasysh kushtet e thjeshta frigoriferike, të mbajtjes transportimit të saj, ajo do të jetë kompetitive dhe Britania e Madhe vë në dispozicion rreth 100 milion doza në momentin që kjo vaksinë është gati, të cilat padyshim që shtetet e tjera kanë dhënë radhën për ta marrë. Nuk është vetëm kjo vaksinë, janë disa vaksina të tjera siç e përmenda, është ajo e pastorit, është Moderna, është Janssen, të cilat EMA-ja, pra European Medicines Agency, është duke i vëzhguar. Ndoshta është një nga arsyet, Endri, nuk e di me saktësi, po ndoshta është një nga arsyet se EMA nuk ka dhënë përgjigjen rufe të menjëhershme për Pfizer vaksinë. Më kupton? Më kupton drejt. Sepse ata mendojnë, nëse Britania ka kushtet, bëri blerje dhe do filloj këtë vaksinim gjigant, fakt është që përmes COVAX ka një numër shtetesh që nuk kanë potencialet ekonomike, nuk po them që Anglia ka dhe Amerika s'ka, ose Belgjika s'ka, ose Gjermania s'ka, por duhet kuptojmë që është kompetitive, por në të njëjtën kohë të gjithë mendojnë si do ta kryejnë procesin e vaksinimit, kush janë grupet të risk, dhe sa kohë do duhet për të filluar. Në rast se pritet që një nga këto vaksinet e tjera të jetë gati brenda 2-3 javësh, është e kuptueshme pse disa nga këto shtete presin, Endri. E qartë. Kosto-efektiviteti shumë interesant të kjo. E kuptova, është diçka që shkon për te i thjesht mere i njektore, pra janë disa faktor, disa halka që janë në loj. Pyetja e fundit, doktor, sepse ne të duhet të mbyllim. A ka skepticizm në Mbretërinë e Bashkuar në lidhe me vaksinën? Cila do qoftë ajo mos t'i vëmë emër? Pfizer, Oxford, Moderna? Endri, skepticizmin nuk e heqim dot, nuk e di isha në një emision më parë. Se te neve ka dalë që vaksina të bën gay. S'kam ndonjë gjë me gate, po ku ta gjesh të kesh sa më shumë gay? Endri, janë një popullat shumë interesante. Shumë e butë, shumë e dashur. Po mirë, po shiko. Më fal humor, no? Po Endri, më lë të shpjegoj. Se do na akuzojnë pastaj për homofobi, ne mos të kalojmë. Shaka, okay. Shaka. Ajo që doja të theksoja është që kur në Lancet shumë vite të shkuara u publikua për MMR-in, vaksin, që mund të shkakton të autizm, u mor me jashtë zakonisht seriozitet nga shumë qarqe, që me ziqë pristin me sa duket që ti bënin dalje kësaj tresheje që bashkuar me një set vaksinash të tjera, i vinin kalamajt një qik në siklet. Një qik. Të dhënat nuk ishin që shkakton të autizm fare. Personi që e bëri këtë gjë, që ishte person shumë i njohur në atë periudhë, u lanqua ajë shumë sa që u shduk në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. U dollën 1001 artikuj më pas që e vërtetuan që shiko, nuk ka frikë fare për këtë vaksinë. Akoma dhe sot e kësaj dite, këtu në Mbretërinë e Bashkuar, unë shikoj raste të veçuara, klastra, grupime të frufit, si pësoj e ta personave ose njerëzve që na vinë nga Europa Lindore, ose dhe njerëzve këtu, si të akoma kanë këtë frikë në mëndje, e qartë, do më thënë frika, e kuptoj. Frika vazhdojnë. Frika vazhdojnë, mirë. Por, jemi aq të sukseshëm, edhe e them këtë me mburje. Për të mbyllur, sepse arritëm në limitet e kohës. Po, kjo vaksin është një vaksin e jashtë zakonshme, Endri. Atere, është sukses i madhë. Doktor Ledon Shapo, po e mbyllim duke kujtuar një fakt për gjithë teleshikuesit, tre ish president Amerikan, Barack Obama, Bill Clinton dhe George W. Bush janë bërë bashkë për ta bërë vaksinën në mënyrë publike, pikrish për të hequr frikrat e skeptikve. Falenderoj, doktor Ledon Shapon.